flasim për një gjë që na çon në një moment gati shokues në fakt dhe prandaj do ta diskutojmë edhe në këtë aspekt, sepse në një moment kur ndodhi ngjarja në Francë, pra flas për sulmin e të premtës në qoftë në rrugë që ndodhi në dy raste apo edhe në një prej sallave më të rëndësishme koncertore në Bataclan në Francë, ku pikërisht aty humbën jetën pjesa më e madhe e qytetarëve, të cilët sigurisht që paten pra fatin e keq të marrëshin edhe pengë dhe të ekzekutoheshin në mënyrë vërtet barbare. Në fakt unë e përdora termin barbar, siç e përdori edhe presidenti francez, nuk e di është i duhur apo jo, por për këtë do të diskutojmë, për atë çfarë ndodhi në Francë të premten dhe pasojat që la pas një ngjarje dramatike terroriste siç ishte ajo e Parisit. Gejsi Ndoja është psikologe dhe na shtjelloj pak edhe në atë shok që përjeton kjo, që përjeton njerëzimin në fakt edhe vetë francezët në këtë situatë, por edhe ne nuk është se jemi të paprekur. Mirëseherë Gejsi, faleminderit. Miku jon tashmë pothuajse përsëri Emilir Kalema, i cili gjithmonë është për t'i analizuar këto fenomene që ndodhin sidomos në aspektin ndërkombëtar dhe global, duket sikur terrorizmi vazhdon të jetë dominues. Mirëseherë Kalemaj. Përshëndetje Patrik, faleminderit. Kaq dominues është në jetën tonë frika e terrorizmit, terrorizmi si mas edhe njerëzore, por edhe si tani duket si fuqi e pandalshme, nuk e di nëse është kështu. Absolutisht, terrorizmi ka ekzistuar për sa kohë ka ekzistuar dhe njerëzimi dhe ka pasur forma ndryshme të terrorizmit. Për shembull, Europa në vitet 70 është kërcënuar në brigadat e kuqe në Itali apo në Baden-Meinhof në Gjermani, që ishin radikale të mëdha pa lidhje me terrorizmin islamik. Terrorizmi islamik është bërë epiqendër sidomos me sulmet e 11 shtatorit në Shtetet Bashkuara të Amerikës, pavarësisht sulmeve të mëparshme në Nigeri, në Kenya, në Jemen, pasi ato janë sulme pak më distante përsa i përket frikës dhe perceptimit në qytetërimin perëndimor. Franca, nga ana tjetër, është ndër më të rrezikuarat. Ajo që ndodhi në Charlie Hebdo, që një paralajmërim i frikshëm për këtë që ndodhi para pak ditësh, dhe qëllimisht u sulmua Charlie Hebdo, u sulmua fjala e lirë në vendin sekular, që është Franca, një vend i cili rrezikohet për mendimin tim më shumë nga krejt vendet. Po pse, këtë se kam kuptuar se pse Franca? Po të shikojmë për shumë përqindjen e luftëtarëve të huaj xhihadist në Siri dhe Irak, që luftojnë për ISIS, përqindja më e madhe e tyre, 4.5%, është nga Franca. Pra janë francez, franco-tunizian, franco-algerian, franco-maroken. Janë në gjitha këto vendet e Magrebit, që quhen, të cilët janë lindur në Francë, janë lindur në ato banlie, në ato periferitë franceze, si qytetarë dorësh 7 dorës 2, janë radikalizuar qysh herët, dhe ata, një pjesë e tyre dhe në përburgje të ndryshme, ku kanë rënë qysh të moshtëre për përdorim drogra, shek shumë e radhë, kanë filluar të bëjnë një farë lavazhi truri, kanë gjetur atë shpëtimin, si tu ashtë islami politik, duhet bëjmë një ndarje këtu mes islami dhe islamit politik, sepse kjo është pikërisht themra akilis. Kjo është Elbi, në fakt. Është pak paradoksale, në fakt të ditë po lexoja në nështrimin e Michel Houellebecq, një shkrimtar kontrovers francez, dhe ky libër i tij, i cili bën fjalë për Francën e vitit 2022, bën fjalë për personazhe real, me përjashtim personazh fiksional, flasim nga politika, dhe ai parashikon që në Francën e vitit 2022 do fitonte një president musliman, i vëllazërisë myslimane, një parti sipas tij e krijuar në vitin 2017. Dhe përballë do kishte kandidat Fronti Nacional në një koalicion me socialistët e Hollandit, ai do vinte dhe ky libër është botuar apo ka dalë në shtyp në pikërisht ditën që u sulmua Charlie Hebdo, në një rastësi fatkeqe. Do thoshim, por ishte bestseller shqip brenda pak orësh, dhe aty, si të thuash, një pjesë e frikërave, apo ishte një lloj profecie për atë që po ndodhte në një farë mënyrë. Pavarësisht se libri ka qenë shumë kontrovers dhe është diskutuar gjatë. Isi, unë dy gjëra kam dashur t'i shtroj në aspektin psikologjik të njerëzit. E para një herë, çfarë do të thotë në ana psikologjike të shndrohesh në një përbindës të tillë, po e quajmë kështu, në një terrorist që merr guximin të vrasë 118 veta me një brëshëri arme, dhe nga ana tjetër, çfarë është shoku që përjeton shoqëria kur e shef këtë fenomen? Unë nga Tirana, nga shtëpia, duke e parë, edhe shokohem, imagjino se çfarë ndodh në Paris. Së pari do ta nisja me individin. Patjetër. Kjo që ne unë do t'i quaja ekstremist, do të thënë sepse kapin ekstremin. Do të thotë ekstremin, ato nuk njohin asnjë gjë përballë. Por thjesht ajo që i udhëheq zërit tyre i brendshëm, ndjesitë e tyre të brendshme që i udhëheqin,
i qojnë në këto vrasje. Por çdo gjë do ta lidhja me fëmirin e tyre. Këto nuk janë fëmi të një familie ekstremisht të rregullt, ku është kultivuar dashuri, harmoni, ku prindrit ka respektuar njëri tjetrin. Ne nuk e dim këtë. Do me thënë, nuk jam ajo që them, por... Ne dim atë që tha Kalemaj, që kryesisht vinë nga zona... Ndërtimi personalitetit të një individi, hapat e para, individi në të tërë edhe ne që jemi këtu, i kemi marrë nga prindrit tanë. Kemi parë harmoninë bashkëshortore mes prindërve tanë dhe jemi munduar të ndërtojmë një familje të tillë. Pra jemi munduar të përzjedhim partner për të pasur një harmoni bashkëshortore, për të pasur një familje të shëndosh. Dhe flas të shëndosh psikologjikisht, flas të shëndosh mendërisht. Pra, këto individ nuk kanë pasur, siç e tha zotria, ato janë të lindura në ato getot, apo lagjet e vogla, periferike. Në rastin e premtes, ishin kryesisht njerëz që vinin nga zona gati dorës tret, Parisit, apo të vetë. Kjo do thotë që ato pikë së pari nuk kanë pasur nevojat bazë, dhe nuk kanë pasur bazën, ato bazën familjen. Ato mund t'jen endur rrugve, dhe duke u endur rrugve, individi vërtet mund thuhet për disa që kanë kaluar shumë peripeci në jetë, por ka pasur një familje të ngrohtë, e cila e ka shëruar këtë pjesë, e ka shtypur në një farë mënyre. Ndërsa këto nuk i kanë shtypur këto gjëra. Dhe kjo është një formë edhe për të rebeluar ndaj shoqërisë pariziane, që pse unë jam dorë tre dhe unë nuk kam të drejtë të kaloj diku. Po mos është frytzuar kjo? Kjo është sigurisht që është frytzuar, ëh. Sigurisht që është frytzuar, por psikika e këtyre individëve ka çrregullimet e tyre të personalitetit, të cilat vijnë që në vitet e para të tyre të jetës. Ne kemi parë që kemi fëmijë edhe të vegjël, domethënë në video i shohim rregullisht. Po. Janë video të tmerrshme ku kemi fëmijë të vegjël, por ai fëmijë nuk u mësua nga hiçi, sepse fëmijët tanë shohin kukulla, kurse ai ka parë babain që e mësonte, domethënë gjëja e parë që mësoi ishte se si të mbushim armën. Për të komplimentuar këtë që sapo tha psikologja, ka qenë një raportim i gjatë i Huffington Post, i cili bënde fjalë jo vetëm për Francën, po për vendet të tilla si Norvegjia, Suedia, Danimarka apo Kanadaja. Vendet të cilat nuk kanë traditë fare të terrorizmit, flasim për banorët vendas. Dhe fliste për disa të rinj, kristian, pra të rritur në familje kristiane, Norvegjes, Danimark, Danes, më falni, Suedez apo Kanadez, dhe intervjuson të nënat e tyre. Pra ishte shumë prekse, po të dëgjoje, dhe këta këshin rënë të gjithë, si të thuash, martir të islamit politik në vënde si Siria apo Iraku. Dhe ajo që dilte nga gjithë kjo konfiguracion, ishte fakti që këta të gjithë ishin rritur nga prinder të ndarë, me problemet të shumë të familjare, të gjithë kishin konsumuar drogra, apo krimet të tjera të vogla në të rritë e tyre, kishin filluar një pjesë e tyre sportet e rënda fizike, si kompensim dhe represimi atyre njësire kërja. Dhe më pas kishin shkuar në për gjami radikale, duhet të bëjmë një ndarje këtu, kemi dhe këtur në Tiranë edhe në Shqipëri, kemi nga tojtë që janë pjesë e komunitetit musliman, po kemi dhe nga tojtë që janë të pa legalizuara, do përdorim një fjalë që është përdorë jo pak herë. Me të vetë shpallurit imam. Një pjesë e tyre janë sot edhe në gjyqë për rekrutime për në Siri. Dhe duke erën pre këtyre manipulime, si të thuash, një pjesë e mamave e prindrëve të tyre, që ngellu të abitu, ku shikonin djalin apo vajzën përfundonte në Irak dhe në Siri, dhe brënda një kuja shumë të shkurëtër, ata natyrisht këshin druar jetë. Dhe madje ishte një psikolog gjerman, i cili kështë e punuar më parë, me të rekrutuarit nga organizatat terroriste në Europë, në vitet 70-90, dhe përshikëtë tani mundësin që qëfar i bën këta njërës të bjen pre, një personi cili nuk ka afinitetin kulturor, apo religioz, apo shtritu në një mjedis krejt tjetër, nga një mjedis i cili rritet dikush që studionë me drese, fjalla bjen që në mosh vogë. Dhe dojë përmëndja dhe një rast tjetër bashkë me këtë, një kolegje e imja, e cila ka studuar një kohë të gjatë në temën e saj të doktoraturës, vende si Jemeni, apo Arabia Saudite, apo Egjipti, thoshte, kur isha në Tahrir Square, pra në sheshin e famshëm ku ndodhën protesta ndaj në Egjipt, ndërmjet të tjerve tha ishte dikushi, i cili ishte tamam si një qumë bloku, si që kemi ne ata në Shqipëri, apo vajza bloku, i cili ishte krejt një hipi, kishte ato motorin e ti, ishte dikushi mande vëthën vesh, e tjere. Shumë i nga gjina financiare, e këshume ratë. Pas dy vjetëve, marrë vesh lajmin thaj, që a i kështë e rënë
martir i shtet islamik në Siri. Çfarë është një person të tillë brenda 2 vjetëve të radikalizohet, të ndryshojë komplet nga veshja, nga sjellja, nevoja afektive. Pikërisht. Këto ambientet, këto xhamit apo këto që ndërtohen, si fillim të rreqjen e këtyre individëve e bëjnë me anën afektive, paqja shpirtërore. Dhe duke i dhënë këtë, ai individ nuk e ka ndjerë kurrë, nuk ka ndjerë kurrë një dorë që t'i fërkojë shpatullat dhe t'i thojë, "Ok, qetësohu." Dhe kjo është ajo që këto, domethënë, përgjithsisht si thënë këto individ të dobët që kanë probleme. Dhe duke i thënë këtë që, "Oh, hajde se këtu do gjejmë paqe, gjejmë qetësia." Gradualisht këto përthithen dhe më pas kalojnë duke mësuar edhe sepse ai individ që ka pasur probleme që në vogli i ka represuar ato probleme, në momentin që qetësohet nga ana shpirtërore dhe aty ti vjet përpara një armë dhe i thuhet që ne do bëjmë më të mirën për këtë që ty të qetësoj shpirtërisht, sepse kështu thuhet që bëhet lufta. Për këtë okay thot, sepse unë u qetësova shpirtërisht në një farë mënyrë gjithmonë, domethënë mënyrën e tyre, unë u qetësova dhe do e bëj për këtë. Më kupton sepse nuk kam marrë asnjëherë afekt dhe këtë afekt e merr nga kjo gjë. Pastaj për pjesën e traumës, do të thoya thua diçka. Mua personalisht ato natë nuk është se i pash lajmet, i pash të nesër më në mëngjes dhe më dha një ndjesi shumë të keqe, sinqerisht. Kisha për të bërë një qendër tregtare për të dërguar kalamaj dhe kisha gjithmonë atë iden sepse thuhet, domethënë qarkullojnë fjalë nëpër media apo gazeta kudo që ato sulmojnë vendet e mbyllura, domethënë tronë qendra tregtare dhe ideja rasti i Bataclan më jep të atë ndjesi. Tentativa për të hyrë në stadium tregon se ata kishin tamam atë iden për të zënë si miu në çark pra njerëzit. Më jep të atë ndjesinë e keq edhe mendohesha domethënë të shkoj, mos të shkoj, të shkoj, mos të shkoj, më thënë, të jep ta të më dyshjen, aq po tepër individet që kanë përjetuar atë, do kenë gjithmonë atë, nëse përballje me një individ të ri, më thënë, të çdo herë që do përballen me individ të ri, në festa, në koncerte, në ambjente të mbyllura, në stadium, ku kanë qënë, gjithmonë do jenë me atë më dyshjen, mos valë, kjo është një nga ta. Kishte ndodhur 24 orë më vonë, ishin shpërthyer disa fishek zjarre dhe po të shkoi njerëzit të kapur në panik, se si vraponin dhe shtyeshin, sepse ishte shumë e freskët dhe natyrisht jo vetëm njerëz të kapur në traumën e një dite më parë, por është afërmend që të shkaktojnë panik dhe ky është qëllimi kryesor i terroristëve. Qëllimi kryesor i terroristëve është të qellojnë në zemrën e kryeqytetit evropian, ata thanë pas Parisit e ka ardhur Roma, Londra, Washingtoni. Natyrisht Parisi është më vulnerabël pse Parisi dy herë dhe jo për shkak edhe të forcave të sigurisë më vështirë të deportosh në Londër se duhet kalosh tunelin apo në Washington apo forcat e sigurisë gjermane. Së dyti Parisi ka përqindje më të lartë të popullsive që vijnë nga vendet e Magrebit, ka përqindje më të lartë të numrit të xhihadistëve të cilët luftojnë për ISIS-in në Irak dhe Siri, ka një popullsi e cila ndjehet e frustruar para disa vitesh ata dogjën Parisin. Një pjesë e atyre me origjinë afrikane apo refugjatët, po themi emigrantët apo getot në një farë mënyrë. Ndodhi dhe kjo, domethënë, pjesa e karikaturave që u bën dhe që ndodhin në media që ndodhi gjithajo ishte përpara disa muajsh diçka e tillë. Ajo është edhe një formë, domethënë, ngacmimi. Këto njerëz që kanë këtë psikoz, u ngacmuan. Pikisht, po pse edhe pas asaj që ndodhi në Charlie Hebdo, përsëri pati guxim në rastin konkret, pra me karikaturat, të provokojë përsëri. Përsëri, ky është, domethënë, për mua është totalisht gabim i medias. Është i asaj media që sepse ti e ngacmon vazhdimisht këtë individ. Qoftë ne po të ngacmojmë dhe një kafsh vazhdimisht, ajo do të hidhet dhe do mbrohet. Ti e ngacmon vazhdimisht tek ai që ato e quajnë idhull, perëndia e tyre. Në këtë rast unë e shoh të drejtë për reagimin sepse bëhet fjalë është njësoj pra Muhamedi, se bëhet fjalë për profetin Muhamed, sigurisht ka pasur shumë ndikim, shpeshherë kemi parë edhe në rastin e revistave daneze, revistës famshme daneze, që e kuptoi atë zjarrin që i vuri lindjes dhe u tërhoq dhe kërkoi falje, ndërkohë që francezët vazhduan të këmbgulin të dhe ndoshta kjo është arsyeja që Franca është vënë kaq shumë në presionin terrorist. Sepse unë vërtet dëgjova edhe këto që Roma dhe më vonë Londra, por më duken shumë lart. Roma është goditur nga terrorizmi. Më falni, Londra.
më duken shumë larg se sa Franca, e cila vazhdon dhe i ngacmon atë që këto e kanë, psikozën e tyre, domethënë, atë idhullin, mitin e tyre. Dhe normalisht nëse a është fetare kjo, më fal Kalema më njëherë do kalë. A është fetare gjithë kjo që ndodh? Në aspektin psikologjik flas domthonë si kuptohet, sepse shpeshherë gjithçka mblidhet në mantelin e fes, Kalema i tha politik dhe islami politik dhe jo politik, por unë nuk do ta quaj fetare. Kjo është, to janë individ me çrregullime të personalitetit theksuara, të cilat ju vijnë që nga mosha e tyre. Po kaq interesante që mblidhen kaq shumë të bëhet një shtet i tërë me persona të smur apo janë një pjesë e smur që mashtrojnë një pjesë të vështirë që jetojnë. Aftësitë e tyre për të manipuluar janë të frikshme. E bajk. Dhe thash edhe një herë që neve nuk është se shoqëria jonë është e tëra një shoqëri që ka një konformohet psikologjikisht, ndihet mirë. Përgjithsisht shoqëria ne mund të dimë shumë mirë, themi italianët janë shumë mirë, por dhe italianët kanë problemet e tyre, do të thënë mbarti nga rrjet psikologjike, frustrohen, kanë kompensimin e ndjenjave të tyre. Dhe në këtë rast, këto individ gjenë në të gjithë botën, kemi individ të tillë, gjenë në të gjithë botën prej të tillë dhe i mbledhen. Dhe sigurisht që mund të formojnë një shtet. Normal. Kur gjenë hapësirën, sigurisht. Po. Në fakt, ka një shpjegim tjetër në lidhje me këtë. Al-Qaeda, në momentin që është krijuar si një organizatë, natyrisht operonte, është e para organizatë terroriste globale, e cila, do me thënë, një kosisht mund të sulmonte në Washington, mund të sulmonte në New York, mund të sulmonte në Kenya, në Jemen, e kështu me radhë. Po të qikojmë, qoftë ISIS, qoftë Al-Nusra, janë bizat Al-Qaedës. Al-Baghdadi, i cili është temelusi i shtetit islamik, i kalifatit, ka qënë një person i cili ka qënë religios apo besimtar qështë moshtë hershme. Pavarësisht kësaj, a ishte një kosisht një doktor, teolog, pra ishte një doktor shkencash, është njëri i formuar në regjimin sekularist të Saddam Husseinit, i cili përkiste minoritetit sunit në brënda shtetit Irakut, a i arriti të grumbulloj, dhe po qëkojmë strukturën e shtetit islamik, dhe kjo është shumë interesante, ajo përbet gjithë njërzit rreth e rotull ti, njërzit rreth e rotull Al-Baghdadi dhe këshillin, sepse ka një këshill i cili ka zgjedhur dhe këtë, janë të gjithë ish sekularist, personat të cilët kanë punuar në shërbimet sekrete të Saddam Husseinit, personat që i përkasin partiz bathiste, dhe po qëkojmë pak kontekstin historik të kësaj, këta ishin kundështarët numër një të vlazërisë muslimane. Pra, në qofë se gjithë bota arabe dhe lindja e mesme përshkruen nga dy trende. Një ishte trendi pan-islamik, vlazëria muslimane, e cila kështë e rënjë gjithandej, dhe tjetëri ishte trendi sekularist, pan-arab, që përbëjnë nga të tilë nga Sinaseri në Egjipt, apo Hafiz al-Assadi, apo Saddam Husseini, dhe kjo shumë e rëndësishme, sepse sekularistët, diktatorët, me shërbimet e tyre sigurisë, kundështarin e tyre numër një këshin vëllazërim muslimane. Al-Zawahiri, që është sot kreu i Al-Qaedës, ish zëvëndësi i Bin Ladenit, aktin e parë terrorist që ka kryer në një xhami dhe ka vrarë 200 musliman. E pra, po pikërisht pra. Do me thënë, ata nuk kërkojnë një interpretim. Më thënë, ata i përkasin situash rrymave tek fariste dhe habiste të islamit, që kërkon një rikëtim të islamit original, në të viteve të profetit Muhammed, pra në një farë mënyrë të jetë konservator, por nga nga tjetër, sepse po të shikojmë dhe në Arabin Saudite, mbreti është aleat me vahabistët aty, po ta në kundështar ideologjik të mbretit në Arabin Saudite, ata kryejnë shpesh akte terroriste në Arabin Saudite, Osama Bin Laden ishte i dënuar me vdekje në Arabin Saudite. Pra, vëndet e gjiri tashmë dhe vëndet e lindjes mesme i shojnë si kundështar kryesor. Ajo që është e frikshme, është i shteti islamik, operon si një organizat terroriste mjaft e sofistikuar, pra ka marrë gjithë ta ish sekularistët, të gjithë që kanë qenë kundështar kryesor të vëllazërisë muslimane. Unë nuk besoj që ata janë indoktrinuar, sepse janë persona të cilët ishin në moshë madhore dhe kanë kaluar një jetë të tërë, dhe ka dy aspekte shumë të forta shtetit islamik. Një është ky element, dhe elementi tjetër kalifati digital, është një libër i një autori Abdul Aswar, i cili ka dalë së fundi, i cili përshkruan me detaje se sa efektiv janë teknikat e medias, PR-it, kombinimi i teknologjisë informative, Facebooku, Twitter e tje, me median digital për një komunikim shumë efektiv. Qoftë ato krimet që ata bëjnë prerjet e kokave, i cili ka teknik hollywoodiane për të transmetuar mesazhin e tyre. Jo, ajo që besoj tha zonja Ndoja është fakti që ata që përdoren, sigurisht, ajo është një tru. Al-Baghdadi apo elementet tjerë që e drejtojnë shtetin islamik janë
njerëzit që e kanë kuptuar më mirë psikologjinë e kësaj kategorie, se këtu dalim përsëri te ana psikologjike, pra te një kategorie njerëzore që është e ndrydhur, e shtypur, e nepërkëmbur dhe e frustruar në rastin konkret, dhe po krijojnë, po e zgjerojnë rrethin. Kanë aftësi, pavarësisht se janë të shtypur, të mbytur, të frustruar, kanë aftësi manipulative. Pikisht. Shumë të mira, sepse kanë mbijetuar, kanë jetuar në rrugë, janë ushqyer keq, kanë qenë të zhveshur, zbatur në ftohtë, ngritur, vetëm janë përballur me të gjitha gjërat që në fëmijëri. Dhe duke qenë se kështu kanë gjetur mënyra rrethanore, kanë manipuluar çdo gjë dhe janë shumë të afërt manipuluar. Flas çikisht, domethënë nga ana psikologjike. Është edhe një element tjetër lidhje me femrat. Një gazetar francez shumë e guximshme kishte shkuar në Siri duke komunikuar me një nga xhihadistët në Skype dhe më pas kishte botuar një libër, por ka edhe dëshmi të tjera rënqetëse, për shembull ato tre motrat britanike që kishin shkuar për të bashkuar se islamik. Pse shkojnë femrat? Shumull, mirë meshkuj, dakor, sepse janë një kategori vulnerabël dhe ne diskutuam këtu paka shumë faktorë psikologjik. Një pjesë e femra shkoni sepse ajo që ata u ofrojnë, të pak të në duke pasi realiteti ati është krejt tjetër, është që të shpëtojmë, si të thuash, nga to plagët sociale të kapitalizmit ekstrem, të botës materiale ku femra njëkohësisht i duhet të jetë nën, i duhet të jetë e suksesshme, i duhet të ndjekë një karrierë etj etj, dhe ata të ofrojnë në një farë mënyre një lloj pikërisht, të ofrojnë një lloj rehati apo një lloj komforti në duke që ti do merresh vetëm me një element, po kuptohet kur ato shkojnë atje është një realitet krejt tjetër skëter fer dhe momentet për të ikur këtij feri janë shumë të vështira dhe kjo ka ndodhur edhe me gra shqiptare që kanë shkuar me bashkëshortët e tyre për shembull, dhe me fëmijët donjëherë. Dhe është e pa mundur që t'ikër, sepse shteti islamik tashmë nuk lejon më asnjë nga xhihadistët t'ikin, madje i përdor xhihadistët si mish për top. Domethënë të gjitha dëshmitë tregojnë se sirianët dhe irakianët mbajnë kontrollin politik dhe ushtarak, dhe ata që përdoren si mish për top kamikaz, janë të mbledhur, janë xhihadistët përfshir fatkeqësisht edhe shqiptarë. Kjo e femrave është shumë interesante në fakt edhe në aspektin psikologjik. Mund të ndodhë kështu? Isi, pa që të shkojnë pikërisht për të shpëtuar një lloj jete që ne e quajmë moderne. Po, ndonë. Atë përmënda dhe më përpara, dhe vëse, ne dim që një grua italiana që ne e shojmë, themi, oh, është shumë në regullë. Ne shojmë një... Po dhe një grua shqiptare, po e marrë. Edhe një shqiptare, okej, po ne shojmë një parisiene, për shumë dhe themi, ua, parisiene. Është ëndra e të gjitha hëne, dhe, por, ajo ka dhe ajo angazhimet e veta, ka dhe jo nga arkesën e vetë. Ndo është ta dy fish më shumë se sa një shqiptare. Po, kjo është shumë e zgjuar tjetë të shfrytëzuar nga shteti islamik në rastin konkret. Duket shumë e zgjuar, sepse askush nuk e ka menduar që ta shfrytëzoj dhe në këtë qelizë anën psikologjike njërzore. Sigurisht, unë të thash edhe më përpara, individ që kanë bërë çdo gjë vetë dhe që janë përbadhur me të gjitha vështirësitë që në moshë të vogël, ato kanë aftësi manipulatore dhe nëse do shihnim, ato kanë aftësi artikulimi shumë të mira, kanë aftësi manovrimi, ndodhë në njerë që të kemi përbalë dikë dhe theme na e morim mund duke folur me duar, por vërtet ato individ kanë ato aftësi që të përthithin, të t'japin një loj, në një form të hipnotizojnë. Dhe të bëjnë ty që në këtë moment ti do ndihesh mirë nëse unë, nëse vjen pran me, pra nëse vjen dhe bashkohesh këti sekte apo kësaj organizate. Ka pasur sekte tila në histori edhe... Shumë në Japonia, apo në Amerikë, sekte kristiane, për shumë që i kanë bindur pasusit e vetë të kryenve të vrasje kolektive. Ka që një fenomen shqetsuës vite më parë. Pa bashkë se kufizuan në numër për krasuar me efektet. Kishim ta një vonë edhe një sektë këtu që ishte diku vonë fëmijët 15 vjeqarë, pa që një periudhë kohë që vetë vrasja u bënd të militar në të njëtën formë në disa raste. Dhe ajo që ishte predikuar nga sekti ishte që ti do vdesësh dhe do ringjallësh, po në të vërtet. Por fëmijët ashtu e perceptonin, do me thonë, dhe gjëndeshin gjithmonë këto individet e dobët, me një harmoni të varfër familjare, që jetonin në kushtet të vështira dhe binin për eksajt. A janë fëmijët më të preferuarit, zakonisht edhe për të përdorë, ba, duke qenë se janë më të manipulushëm? Janë kontingenti më... Më i rezikuar. Më i rezikuar. Se shohim vazhdimisht që... Sidomos pjesa adoleshencës, si femra dhe meshkujt duen të ndjen të lirë, të fort, të pavarur, dhe duke
pasur dëshirën për të përjetuar të gjitha këto ndjesi, ndoshta ato janë më të prekshmit nga këto individ. Për të dhënë një shembull ndihme me këtë, në medreset e Shtetit Islamik, ata tashmë kanë një kontingjent të mirë fëmijësh, të cilët i kanë marr aty. Kam parë një dokumentar të jashtëzakonshëm ku fëmijët ishin në mas, duke se ai shteti ishte përveç atyre që mbanin ato armët në dorë, e gjithë pjesa tjetër ishte fëmijë. Sot po mos harroni sepse jemi ende të paqartë për të kuptuar se çfarë është në të vërtetë Shteti Islamik, çfarë është. Në Uganda dhe në ato dhe në shumë vende afrikane janë përdorur ushtritë e fëmijëve, sepse fëmijët janë lehtësisht më të manipulueshëm dhe ju injektoni situatën me mizorinë. Pa vetëdijshëm për rrezik. Pa vetëdijshëm. Për shembull, matematika e Shtetit Islamik. Matematika e tyre ndryshe nga matematika që bëjmë ne, për shembull, ku i mbledhim mollët apo këto, më shumë ujtishin, nëse ke kaq granata dhe kaq kalashnikovs, sa kafir apo sa të pafe, sipas tyre, mund të vrisni. Pra, nëse ti që në mosh 5 vjeçare, 6 vjeçare, 7 vjeçare, ti indoktrinon këtë lloj mentaliteti, çfarë pret që ai fëmijë të bëhet? Normal. Po çfarë është Shteti Islamik Kalemaj? Sepse duke u bërë, ai gati është bërë trend. Unë të them të drejtën, ndonjëherë diskutojmë edhe me miqë, me njerëz që nuk e quajnë diçka të frikshme për të shkuar për ta prekur si realitet. Shteti Islamik, me shumë drejtë, është një ringjallje që quhen të kalifatit arab. Jo, për të koncepti, do të them, në realitet, çfarë është? Si jetohet, pra është një vend ku jetohet normalisht, sepse kjo nuk kuptohet. Ne kemi idenë që aty është një vend që vetëm ka njerëz që vrasin edhe kaq. Absolutisht, në fakt, shteti islamik, shumë shkurt do me thënë, ka dalë si bizë Al-Qaedës, por realisht ata luftojnë në teren dhe luftojnë për teritor. Pra në një farë mënyrë ka dezertuar Al-Qaeda nuk luftonte për territore, në fakt. Al-Qaeda nuk luftonte për territore, por godiste gjithnjëherë më shumë për një mbanë një territor të caktuar në Afganistan. Pikërisht, kjo është diferenca kryesore mes Shtetit Islamik dhe Al-Qaedës, apo Al-Nusrës apo bizave të tjera të Al-Qaedës, ku Shteti Islamik ka pushtuar një territor të caktuar që përbën veriun e Irakut dhe një pjesë të mirë të Sirisë, dhe ku mundohet ta zgjerojë vazhdimisht të territor, por Shteti Islamik ashtu si kundër dhe Al-Qaeda, ka filial shumë të fuqishëm në Libi. Vetëm 2 ditë më parë, sulmet amerikane vranë drejtuesin e Shtetit Islamik në Libi, i cili ishte trajnuar dhe e dërguar vetë Al-Bagdadi prej Sirisë. Po ashtu në Jemen, apo në zonat të tjera, ata mundohen apo në Nigeria, apo Kenya, ku drejtuesit rajonal, do me thëmë të organizatave islamike atje, i kanë premtuar besnikëri kalifit. Në këtë sens, Shteti Islamik ka një aparat organizacional më të fuqishëm dhe më koherent se sa organizatet tjera terroriste për momentin paktën dhe kanë pikrisht armën dhe gjatë. Ngjason me një shtet normal. Pikrisht, të duat dilja, përsa i përket funksionimit e ti, ngjason me një shtet normal. Ata kanë zhje pashaport të tyre, pavarësisht se si një askush, ata kanë gjukata, të cilat natyrisht interpretojnë sharien, dhe kanë polici fetare dhe polici këto, operohet do të thosha normalisht brenda një normaliteti, sepse aty kuptohet është situata ngjashëm ose akoma më keq se sa në regjimin Taliban në Afganistanin e para 11 shtatorit, ku Talibanët së bashku me Al-Qaedën kishin imponuar një regjim të tillë. Mos harrojmë, në Afganistan Talibanët janë kthyer dhe sot kontrollojnë pjesën më të madhe të territorit, edhe për shkak të tërheqjes së trupave aleate, duke lënë një vakum politik i cili po përmbushet nga ata. Kjo që Shteti Islamik operon si një shtet, ka gjendarmeri, ka ushtri, ka polici, ka gjykata, ka taksa. Sigurt. Ka pak a shumë. Funksionon pra. A mos e kemi pra flas kur them ne me perëndimorët, mos ndoshta e kanë krijuar vetë këtë ide, këtë situatë me frustimin që i ka bërë një pjesë të konsiderueshme të botës që janë muslimane. Atë, do të thënë, atë përmenda edhe më përpara, edhe një kafsh në qoftë ngacmon, do rebelohet. Imagjino ti ngacmon një popull të tërë, ju ngacmon i një popull, një numër të madh kombesh se kombesh. Ishte vetëm një, okay. Nuk është se perëndimi nuk, do të thënë, feja muslimane është një nga ato fetë që është futur nga Turqia, do të thënë, ka qenë një pakicë, neve e morëm nga Turqia, në Shqipëria nuk është marrë, do të thënë, gjatë pushtimit është kthyer. Dhe duke qenë se ishte diçka e re, pastaj dhe ajo që çfarë lexohet, do të thënë, ose çfarë thuhet dhe çfarë dëgjojnë, Perëndimi nuk është dakord, domethënë, me sa unë kam dëgjuar dhe kam lexuar.
Dhe duke qenë me këto, sulmon këto ekstremistët në mënyrat e tyre, por këto individ normalisht reagojnë... Pra, u flasë gjithmonë, kur drejtohem, them për anën psikologjike, do më thënë, psikologjikisht e kemi ngacmuar, e kemi frustruar, e kemi vënë në pozitën e inferiori që duhet të reagojë, duhet të reagosh. Po pra. Është vënë në këtë pozitë, dhe duke qenë se është vënë në këtë pozitë, ai reagon në mënyrën e tij më të keqe, sepse nuk është njohur, nuk njeh mënyrat e tjera reagimi. Duke qenë se nuk është përballur me mënyra të tjera të reagimit, nuk e ka mësuar dikush në mënyrë tjetër reagimi, ka njohur vetëm atë mënyrën e reagimit që është mësuar qoftë në moshë të vogël, por qoftë edhe në moshë madhore. E kuptoj. Realisht në fakt pyetja juaj në një farë mënyrë do të thotë që është si ai ujku në strofkullën e vet, që në momentin që ngacmon, bëhet agresiv. Normal. Por realisht, dhe këtu duhet bëjmë ndarje shumë themelore. Nuk ka të bëjë, domethënë, fakti që shumica këtyre bënte me popullsi myslimane, sepse ashtu si kundër kristianizmit, myslimanët kanë ndarjet e tyre, jo vetëm Shia dhe Suni që kanë ndarjet kryesore, por dhe brenda traditës Suni, për shkak që është atë dominante, ketë tek Fariz dhe Wahhabis. Njëkohësisht ketë Hanafi, shqiptarët janë i përkat traditës Hanafi, që është tradita më e moderuar, ashtu si kundër ke brenda kristianizmi protestante, brenda protestante ke baptist, presbiterian, metodist, kështu me radhë. Ashtu si kundër... Po, nuk flasim për gjithë këto organizime... Bim fjarë për islamin politik, dhe sidomos me i martes të çuditshme të islamit politik me akte terroriste, të cilët natyrisht kanë përdoru kauza si Palestina, apo kanë përdoru kauza të ndryshme politike për një farë mënyrë për të mobilizuar radhët e tyre, apo si Siria, apo si Iraku, dhe për të bërë lavash truri pikërisht tyre kontingjenteve të reja. Po këta nuk mund të thuash se përfaqësojnë atë, siç e thash dhe më parë, shumicë e këtyre vendeve arabe, apo vendeve të lindjes mesme, apo vendeve të Afrikës Veriut, kanë qenë të qeverisura për një kohë të gjatë në shtete laike sekulare, të cilat mbështeteshin nga perëndim sepse ishte luftë ftohtë në atë kohë. Po në mbarimin e luftës ftohtë edhe Amerika u utoroi në një farë mënyrë, dhe perëndimi u utoroi, nuk kishte më të njëjtat, për shkak të mos harojmë që Egjipti ka pasur ndihmat amerikane më të mëdha në botë pas Izraelit. Ndihma ushtarake, ndihma financiare, për një kohë prej 50-70 vjetësh në mënyrë të vazhdueshme. Dhe mos harojmë që prapë sot kemi një pasardhës të Mubarakut, si thua, një ish general, sepse ata e paqin me vllazërim myslimane, nuk mund të shkonin më tej. Është ajo që thot Faret Zakaria, për shembull, që ne marrim për të mirëqen thot demokracinë liberale. Po në fakt ajo që po ndodh është që kemi raste të demokracisë iliberale dhe kemi raste të liberalizmit jo demokratik. Sepse ajo që ndodh në Egjipt për shembull është, nëse ti më zgjedh apo në Palestinë, fiton Hamasi apo vllazëria myslimane. Pra ata fitojnë demokratikisht. Nëse por ama ata nuk janë liberal. Dhe këtu është problemi, sepse ata me të ardhur në pushtet duan sharia, duan forma të regjimit islamik. Ndërkohë tjetër, nga ana tjetër e medaljes janë ata që janë liberal. Ata nuk fitojnë dot zgjedhjet, kështu që i duhet të vinë në pushtet me kupë detar, që janë regjime jo fort demokratike. Po këtu hyn roli i perëndimit pasaj që duket si një cenim i demokracisë. Strofkullës ujkut pra që e bën pasaj të reagojë. Megjithatë që koncepti i islamit duhet të interpretuar, nuk e di, ndonjëherë shiko kam nuk e di nëse kam, ky është konkluzioni im. Ndonjëherë i bjem qaf më shumë se ç'duhet islamit, kam përshtypjen. Ma jo, është do me thënë, nuk është se sekte të ndryshme fetare të drejtojnë drejt kësaj situate, do me thënë. I bjet thua që islam, por vërtet nuk, si që tha dhe zotria, të janë qështet të tjera politike, territoriale që këto individ, dhe theu, po ta shofësh, do me thënë, psikikën e këti individi, është ky individ që është rritur në rrugë dhe që nuk e ka pasur atë territorin. A ka term terrorizëm fetar, sepse ne e përdorim terrorizmi islamik, terrorizëm fetar, pra. A mund të jetë si term, a mund pranohet në absolutisht si dy fjalë. Ai në Norvegji ishte terrorist kristian, ai që vrau qindë ca vet para disa vitesh. Për shembull, po, ekstremi tjetër. Ne kur kemi në mendje fen, e quajm diçka pozitive në jetën tonë, që predikon qetësinë, lidhjen me mbi natyrshmën e tjetër dhe i ngjisim një e kapim një gjë të fortë dhe ja ngjisim dhe i bëjmë bash. Në perëndim flasim tani në Europa, se emri më pashëm Europës ka qenë Kristendom, domethënë para ne e dim që disa nga luftrat më të egra kanë qenë luftrat fetare. Po mos ishin luftrat fetare në Britaninë e Madhe, do kishte Amerikë sot, sepse ishin puritanët të cilët të përsekutuar në Britaninë e Madhe shkuan. 1/3 e francezëve, hugenotët përkundër kalvinistëve u vranë në natën e Shën Bartolomeu. Domethënë, mos duhet ta rishojmë inkuizicion spanjoll, domethënë feja gjithmonë ka mobilizuar dhe kur feja bëhet politike, atëherë është rezikshme. Po feja bëhet politike. Kur feja arrin në sferën private është shumë e mirë, sepse jep moral njerëzve. Po dalin te ajo që feja do të thotë që ne në personalitet
qytetin tonë, nuk besoj që tek juve, kudo feti përkisni, festohen Krishtlindjet, Bajrami, por nuk na ka thënë mami dhe babi, apo ne, për fëmijëve tanë që dëgjose, ne festojmë festën, po dëgjose, për këtë ti do vrasësh, jo, ne e festojmë. Absolutisht, po sigurisht, kjo është përdorimi, manipulimi fest. Kjo është manipulimi fest. Absolutisht. Dhe sigurisht që konkluzioni ky është në fakt, sepse ne bisedojmë, diskutojmë, po një herë feja është përdorur si kostum i terrorizmit dhe e ka dëmtuar fejen në këtë rast, përse e ka dëmtuar terrorizm. Dhe diçka të fundit, sepse më ngrit një val histerie, do me thënë, ndaj refugjatëve, sepse ishte ideja që tani Europa s'duhet marrë më refugjatë, sepse pikërisht na refugjatët dalin terroristë, 2-3 prej tyre ishin futur mes në fakt. Po mund të jetë 100 mijë shkaktoi një dëm kolosal. Realisht, këta refugjatë, kështë shkruar mirë dikush, kështë bërë në Twitter, këta refugjatë po ikin nga frikë e shtetë islamik, këta janë viktimat e shtetë islamik, këta njërës si po persekutuar, ata sirianët që sot janë pjesa me madhe refugjatëve në Evropë, janë njërës të mirë edukuar, janë njëna grupet me arsim mjaft mirë. Siria shuhet për këta, një vënd që vjen në mizerje e arsi. Po ikin nga një pasiguri jetë, po ikin nga frikë e shtetë islamik, dhe ata ben viktima sot, sepse në qëse Europa mbyllë dyërt, dhe ta lije në mes të ujrave, apo në mes të... Në fakt, përgjigja më e mirë gjithë këti shqetësimi dhe për ta përmbyllur, është ajo deklarata një fëmije adoleshent, po thuaj se ishte, ta, kur e pyetën gazetarët, pse po vini në Europë, pse vini gjithë në Europë, kur ta nërprejeni luftën atje, tha se ne do këthemi, të shkojmë atje dhe të nërtojmë vëndin tonë, bre, kjo është filozofia, por kam përshtypjen se betejë me shtetin islamik do të jetë një betejë shumë e vështirë. Faleminderit Zonja Ndoja, faleminderit Kalemaj për praninë në studio. Ishte kënaqësi që biseduam, sigurisht jo për atë çfarë ndodh, sepse është dramatike ajo që po përjetohet dhe sigurisht jo vetëm Paris, sepse ne shohim dhe ka një solidarizim mbarbotror me Parisin, por viktimat e kësaj lufte më thonë za fetare, sigurisht që janë të panumërt, sidomos në vendin ku zhvillohet lufta, në shtetin islamik, në Siri, në Irak apo edhe në vende tjera të botës arabe që sigurisht viktimat i kanë të përditshme. Faleminderit, takohemi nesër, mirupafshim.